Të lutem Lili, jo vetëm për Ariolën, po për gjithë ata që kanë nevojë për urime të veçanta, të lutem tre vajzat e tua fantastike, shumë të mira. Ariola dhe 100 të tjera dhe nga ana jon, dhe ne në fakt do të kishim pas shumë dëshirë të t'i uronim këtë ditëlindje këtu në studio, sepse pikërisht për ditëlindjen tënde, nuk është e vërtet, po kemi arritur ta sjellim në studio, jo vetëm Jasminën që e kemi mikesh të përshtatshme, po të kemi sjellë dhe Edenin në studio për të kënduar shumë urime për ty. Tani do ja këndojmë Ariolës një shumë urime për ty. Më vonë. Tani vajza, mirë mëngjes, shumë faleminderit që jeni këtu me ne. Mirë mëngjes. Në fakt, 8 muaj na u desh për cilë Edenin. Sa largishe më jetën? Nuk kam koment. Ke qen në fakt në krye të klasifikimeve me këngën dhe me materialin tënd që ke prodhuar së bashku me Bulzën, sigurisht edhe Jasemin me këngën e saj ka qenë prezant gjatë gjithë kohës këtu në studio me ne, sepse kemi transmetuar shpesh jo vetëm klipin tënd, po dhe të Jasminës. Sot keni ardhur në një dyshe të veçantë, keni përgatitur diçka për ne, keni përgatitur disa këngë me sa di un, por ne kemi përgatitur edhe një surprizë për ju, sepse e kuptuam që edhe nuk i ka shumë qef intervista, do të realizojmë një intervistë të gjatë së bashku. Por ju më së miri, jam i bindur që dini të këndoni, jeni gati për të realizuar diçka për ne? Po. Çfarë keni përgatitur? Riptide të Vance Joy. Okej, go vajza. Scared of being dissed in the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. You're the magician's assistant in a dream. Decides to quit his job and head to New York City. This cowboy is running from himself, and she's been living on the highest shelf. Jasmin apo Jasmina? Jasmin Paje. Jasmin, okay. Bravo Jasmin, bravo Eden. Zëra shumë të bukur, vajza shumë të mira, do t'i njohim pas pak, por përpara se vajzat ulen këtu
të divani për t'i pyetur në lidhje me jetën e tyre, me projektet, për e bëjë gjithmonë e më të rëndë intervjistën për ty edhe. Do të ndjekim i materialet dhe më pasër i këthejmi në studio. I t'gjuam live në studio, por sigurisht patë mundësin dhe të ndishtim klipin e Eden, një klip në fakt të mori shumë klikime, Eden, mirë më njëzë e djezevim për seri, mori shumë klikime, u përfol shumë, madje konkuroj dhe në një festival klipesh, apo jo, të netet e klipit. Si ishte eksperiencë, le temi e para që keme muzikën, apo jo? Po, ishte ere. Them se ishte një nga eksperiencët më të bukra, si ishte edhe vëndi shumë i bukur ku u bë eventi. Nuk ishte, se normalisht bëj brënda, me sa dija unë, edhe atë këtë vit përshka këtë koronës. Këtë koronës, po? Po, kështë e pami shumë bukur, ishte shumë bukur. Ndërkoj që ishe në krame artistë të mëdhenjë të muzikës shqiptare, artistët cilët nështë të deri djetë i thjeshtë i kështë e digjuar ose parë në për klipe, dhe ishe në konkurim me ta. Si ishte si ndjesi? Unë t'jeva e vlerësuar. Absolutisht. Isha, dhe me thënë, pata mundësin të akoja Rila Gacen, pash edhe Olsi Bilykun që ne kemi pasur në shkollë. Edhe ishte eksperiencë shumë e bukurë, si ishin shumë artistë. Ndërkohë ishte mendoj një nga mënyrat më të mira për të prekur edhe për të dhënë një shije të çfarë do të thotë të konkurosh. Po. Sepse ju jeni të dyat shumë të vogla, 17 vjeqe ende të pambushur atë 18, asë ti, asë mi nuk e di, ti ke konkuruar më përpara, ke pas eksperienca në konkurse? Jo, vetëm Art Festi. Art Festi. Pra, besoj se nga të performosh dhe të konkurosh me artin tënë, besoj që është një dalim shumë i math, apo ja, Jasmin? Për shëmbu, nuk e di, konkurimi do t'jep të pak më shumë emocion, sepse ke sfidën rrotu, kurse performimi është vetëm për lumë të rinë tënde. Dhe për kënajsin e publikut. E, po nërmaj, ajo është lumë të rria. Dhe nuk eksiston dhe nuk përfshiesh në garë. Ndërko, Eden, nuk kemi pas mundësin të të kemi më përpara në studio, 8 muaj në ashtë dashtë është e vërteta, kështu tha dhe zoti regjizor për të të sjellë pikërisht në studio. Ndërko, që ke qënë një ndër të parat që është lançuar me klipin e saj, apo jo, nga Bulza. Si lindi idea për këtë projekt, si u njohe me këngën, sa ke ti nga vetë jote në këtë realizim? Unë kam qënë në vitë parë të Tirana Art Fest, dhe fitova në vitë parë me shkollën, që e malë stafa, fitoj shkolla Tirana Art Festin. Në vitë dytë fitova të shmi më vete, dhe... Pra, ke qënë 15-16 vjeqe kur ke filluar të konkurosh me këngë. Po, dhe Bojkeni në dha një demo. Në fakt, ishte demoja e parë, ishte në dy demo, ishte demoja e parë dhe dytë, në cilën të këndoja unë. E para nuk rësë më përqevaj shumë. Nuk të njëti? Jo. Kjo nuk do të thotë që si shte këngë e mirë, sepse për shumë një nga shembujt që mbaj më në tunë dhe më vinë direkt ndër mënd, është fakti i Umbrella, i kënduar nga Rihanna, apo jo, që ishte një këngë që ishte propozuar nëse nuk ga boj Britney Spears? Po, po. Dhe ajo nuk e pëlqeu, dhe ndërkohë Rihanna me atë këngën në pati... Dhe fundi o bëhit. Pra nuk do me thënë që kur diçka nuk të njitë nuk është e mirë, është tjeshtë nuk të njanë ty, okej, po. Dhe ishte... Kjo këngë në fakt më njitë i shumë, së do që tani kur e gjoj jam e mirë mos e dhe. Atërë, edhe tani më pëlqen, po thjeshtë më njitë i direkt sa e gjova. Kitarën e ka shumë të bukur. Ke ndryshuar diçka në këngë? Po. Po, në fakt, kënga është kompozuar nga një djallë, është shkruar nga një djallë për një vajzë, edhe kemi ndryshuar tekstin, e kemi bërë nga një vajzë për një djallë. Ndërkohë që vija muzikore, si thuhet se këto tematikat e muzikës janë pak të largëta për mua, linja muzikore, çdo gjë erdhi gati, apo patë mundësi aty të ndryshoje? Atë me atë është Marandi Lazaj, që e ka bërë shumë mirë këngën, se në fillim kënga ishte vetëm me kitarë, ishte thjesht kitarë dhe ashe, dhe Andi i ka shtuar gjëllë tjera efekte. Ju pyes vajzën sepse duat të di se sa një vajzë e re, një vajzë që është në fazët e para, ka ndikim në muzikën që do të shkojtë e të performojnë, sepse ne dim që ju të rinë të sotëm, ju breziri, jeni shumë këngullës, vini me ide të sakta, vini me projekte, ndo njëherë dhe të gatshme në kokë, të cilat nëse nuk, si që të dhe ti, nuk njajnë me ato që ka kanë ata ndërmënd, të nuk më mirë mos t'i realizojnë, si sa t'i realizojnë. Jemi me Eden dhe Jasmin, e cila së fund mi është duke realizuar disa materialet të tjera, është duke punuar në studio, është duke përgatitur bashkë me Eden dhe një duet, më informuan, kështu që do të kemi mundësi të diskutojmë pak me vajzat në lidhje me muzikën. Tani, vajza, sa e vështirë është jesh një adoleshencë, se ju jeni ende në fazën adoleshencës, dhe të kesh ambicia për të bërë artistë në Shqipëri. Të flasëm? Po, tani se shti. Si qikë, vështirë. Se është e vështirë? Po, se tregu kërkon gjërat ndryshme.
Cilat janë këngëra që kërkon trap music? Për shembull, të marrim trap music. Muzika trap është muzika që rap, hip hop, gjëra të tilla, muzikë komerciale. Dhe të kesh një stil të ndin dhe të kesh sukses është pak e vështirë pa pjesën komerciale. Që do e mos, do më thënë, do të marrë në rrjedhën e vetë. Pra ti ke frikë se do bësh dhe jetë jo, të jesh e detyruar të bësh diçka komerciale për t'u afirmuar? Jo, unë e di që like, do i qëndroj me stilin tim deri në fund, po që kjo është e vërteta, do e pranojmë. Pra edhe ti në një farë mënyrë do përfshihesh në një moment saktuar. Se jo, kjo është ajo që ti mendon jo, sot. Ose çfarë do të mendosh nesër kur ta kesh në profesion 100%? Jo, jam shumë e sigurt që nuk do ndryshoj. Ma më vjen mirë, ma më vjen mirë që këta të rinj kanë bindjet e tyre, ndërkohë që Eden si mendon, është e vështirë? Mund të jesh edhe kundra, s'është s'është të pjesë. Jo, jam shumë dakord, është e vështirë. Kam të njëjtën mendim me Jasi, po unë nuk e shoh veten 100% artiste. Domethënë dua të them që dua të kem një balans midis dy gjërave. Pra kënga nuk do të jetë objektivi vetëm që ti ke. Po, dua të kem. Do të duash të studiosh edhe diçka tjetër, dëshiron të studiosh arkitekturë. Tu jam dhe unë. Për arkitekturë? Jo, jo, menaxhim biznesi. Po që këtë balansën e kërkoj. Mendoni se do të jeni në të ardhmen, të paktën si e pasqyroni ju të ardhmen tuaj. Flasim, nuk po flasim për shumë larg, pas 5 vitesh. Arkitekte të afirmuara që bëjnë edhe muzikë apo këngëtare të afirmuara që ndoshta kanë në një studio arkitekture? Arkitekte. Atërti arkitekte. Arkitekte. Respekte. Arkitekte e cila bën edhe muzikë. Pra plani A është arkitektura, plani B le të themi është muzika. Ndërkohë që ti do të jesh një artiste që bën edhe këthe në një biznes. Ta themi të vërtetën, çfarë do të dëshiroje? Jo si është. Çfarë do doja është që të jem në skenë pas 5 vitesh, po që ta kem atë diplomën, të jem rregull. Ta kesh diplomën se si dije? Je, për punën, për gjërat, po që ti je sukses. Të kesh sukses në një fushë të caktuar, që do të jetë të gjitha. Pse jo? Në kohë që je duke punuar në studio për një projekt të ri, na zbuloi zoti regjisor, më duket se janë edhe disa pamje që janë duke u transmetuar në këto momente. Mund t'i dëgjojmë. Je disi çunake në stil. Faleminderit. Po ta them si kompliment, jo, e marr shpesh këtë, nuk kam çfarë të them, po që është stili yt. Është stil... Po. Dukesh në disa momente si kur të del natyrshëm të jesh underground, të jesh ndryshe, dhe mënyrën se si performon, edhe mënyrën se jam. Si shqipton fjalët e huaj underground. Sa ko do mbetesh kështu si pas të e? Se ti the përgjithmonë do jem vetë vetja, po për sa ko mendon se underground një jo do të japë fryte? Në që ose nesër pas nesër vetë vetja ime do ketë një, si të themi, rritje, dhe kjo rritje do përfshi që ta heqim këtë pjesën underground, aty mbaron. Aty mbaron underground. Ndërkohë që ju jeni duke punuar dhe për një material së bashku, po, një këngë të shkruar dhe të realizuar nga ju të dyja, apo po, kemi një rëstë tjerë në mes? Rosh. Dhe thua jetën. Kjo këngë është shkruar dhe kompozuar nga Jasi. Pra i të bje i takon Jasi të flasë. Faleminderit. Si lindi dëshira për të patur një duet? Po tash, shumë e lezeshme kjo. Atëherë, kishim shoqërit përbashkët dhe unë para se fakti që jeni tek Bulza nuk më thënë që jeni të gjitha mikesh apo jo? Jo. Okay. Jo. Atëherë, ne kishim ish përbashkët dhe unë përpara se të futesh ke programin Bulzës, kur isha ke Art Festi mendoja sa super kjo edhe ne si si bëri këngë me Boyken Lag. Kështu. Pastaj e njofta. Edhe jemi bërë gozë e shoqë tani. Edhe kështu tham, pse jo? Këndojmë. Dhe për çfarë vetëm nga nëse lejohet të zbulojmë diçka të vogël? Do doja në fakt shumë ta mbaja surprizë, po që si të doni juve. Jo, jo, mbajmë edhe surprizë, nuk është problem. Ne këtu në studio do ta performojmë. Vibe on out there, kupton? Kaq. Po ju të dyja jeni kaq ndryshe. Ti kaq kaq shpërthyese, ndërkohë që Eden kaq e qetë, paqësore. Si u lidhët ju të dyja bashk? Si arritët të gjenit një gjutë të përbashkët? Ne
kemi një shoqe të përbashkët. A vetëm Meri. Përshëndetje. Pra keni një mikesh e cila ju mban ekuilibrat. Po, po. Ndërkohë ne kemi edhe disa materiale të tjera të përgatitura pikërisht nga vajzat për ju që po na ndiqni në këto momente. Do të kemi tre performanca live. Unë them që përpara se të shkojmë dhe të bëheni gati ju, të ndjekim diçka tjetër, po prapë ose nga Jasmin ose nga Eden, nuk e di si zoti regjisor kë ka përzgjedhur, ndërkohë ju bëheni gati sepse me padurim po ju presim në skenë. Pata mundësinë të ndiqnim këtë cover të realizuar nga Jasmin, o unë këtë emrin tënd, unë do të them, unë do të them Jasmin. Për të njëjtën. Ta them shqip Jasmin. Urëmthrit Jasi. Jasi, okay, super. O, çmë zgjidhe një hall të madh. Një cover të realizuar nga Jasi në këto momente ne pata mundësinë ta ndiqnim të regjistruar, por ne vajzat i kemi live dhe pse mos i dëgjojmë pikërisht në studion tonë. Është Jasi dhe Eden me këngën e radhës. Çfarë do të këndoni? The Story e Conan Gray. Me zi e presi. Jepi. Let me tell you a story about a boy and a girl. It's kinda short, kinda boring, but the end is the world. They were just 16 when the people were mean, so they didn't love themselves. And now they're gone, headstones on the lawn. And when I was younger, I knew a girl and a boy, best friends with each other, but I always wish there were more. 'Cause they love one another but never discover, 'cause they were too afraid of what they'd say. Moved to different states. Oh, and I'm afraid that's just the way the world works. It ain't funny, it ain't pretty, it ain't sweet. That's just the way the world works. But I think that it could work for you and me. Just wait and see. It's not the end of the story. It's not the end of the story.
Çfarë mrekullie mund të bëjnë dy zëra të bukur dhe një kitare, kaq mjafton për të emocionuar dhe për të mbajtur aty me veshët e hapura dhe me syt gjithashtu gati për të dëgjuar performancën e radhës. Po përpara se të shkojmë tek performanca e radhës, kurioz isha në fakt të dija si I vendosët këto këngë për të kënduar së bashku. Ka qenë e vështirë për zgjedhja? I qeshim vajzën. Ka qenë. Më thuaj jashtë. Folti. Ka qenë tepër e vështirë të zgjedhim. Po pse më trego pak, pse ka qenë e vështirë? Sepse stili I zërit tim, me stilin e zërit jashtë janë shumë ndryshe. Jashtë ka zë më powerful se unë. Dhe do të gjenim balancën, këngë që të bënim harmoni. Po. Kush e ka sugjeruar jashtë këtë këngë? Këtë këngën që bëm tani? Edhe një. Tërkot që ti e pëlqen, është një këngë që ti e ke dëgjuar më përpara, apo e mësove për rastin? Në fakt, edhe e kam mësuar prej edhe një, edhe e kam dëgjuar bërët par prej edhe një. Ndërkot që këngën e parë që kënduat, kush e kështë sugjeruar të parën fare? Për së rion. Dhe me tënë, edhe pse ja si duket kështu si këm gullse, që nga në gjatë tolerante, që shumë tolerante. I kemi ndarë për në barë, dy jasi, dy unë. A, pra, dy këngët e tjera I ka zgjedhë jasi tani. Cila është kënga e radhës? Duke qenë se herën e kaluar, jo, çdo herë që kam qenë këtu Ariola, më thoshte para se të këndoj, "Hë, një këngë të Lanës?" Dhe unë isha këtu jo. A, dhe me që sësh Ariola këtu aty, me që sësh Ariola. Po nuk e prisja mos ishte. Kështu që edhe ishin. Kështu që kemi një këngë të Lana Del Rey. Si titullohet? Këtu do e këndoj vetëm Jasi. A, vetëm ti je? Je, po e ndam kështu, Riptide në edheni, këtë unë. Okej, super, atëre jemi të gjithë sy e vesh për këngën e Jasi të përzjedhëm. Video Games. Si? Video Games. Video Games. Në t'ja vë pak kafën kitarës? Qëfar të bëjmë? Të vë pak kafën kitarës, ndërko folë pak. Qëfar ka ndodhër? Kapën kitarës. A, t'ja për... Nuk po, nuk po, kapon e këta. Kapon, kapon. Qa është kapua të lutë? Kjo këtu që të nëzirë nga zemi. Po, nëzirë më nga zemi, se ne jemi live, s'kemi këshulloj probleme, është nëzirë dhe vendosë. Qa është kapo? Qa është kapo? Qa është kapo? Qa është kapo? Po, kjo është kapo, I ndronë tonalitetin dhe më duhet ke I tyti. A, është dhe, epje, vendosën dhe kapon të vëndi vetë dhe mund të dëgjojmë këngën tani. Të nëzirë është diçka tjetër nga Xhepi. Jepi. Thank you.
Ne kemi edhe një tjetër këngë të përgatitur po prapë nga vajzat tona, por duke qenë se këngën do ta lëmë në sfond për t'ju përshëndetur, ka ardhur momenti që t'ju themi shumë faleminderit që keni qëndruar me ne që prej orës 7 deri tani, shumë faleminderit që qëndroni me ne deri të premtes, sepse kështu do të jetë nga e premta nga e hëna në të premte. Jemi së bashku që prej orës 7 deri në orën 10. Vajza, shumë faleminderit që ishit me ne. Shumë faleminderit që na dhatë edhe një mini intervist, shumë faleminderit Jeden, shumë faleminderit Jasi, e thash mirë, më në fund. Kështu që me performancën e fundit, përshëndesim dhe miqtan. Atëherë, prezantoje. Young and beautiful and talented, Jeden. Faleminderit. Heqim kapun. Kemi vajzat gati për të heqim dhe kapun. E hoqim kapun? Po. Jemi. Jemi gati. Tani jemi gati. Thank you for following.